Tung tung, sot kena vendos me bo muffins të but. Fillimisht i marrim dy vezë, 100 gram sheqer, i përzim për 2 minuta, i përzim edhe diellin natyrisht, i shtojmë 100 ml qumsht, 75 ml vaj, i përziejmë sërish për 2 minuta, pastaj i shtojmë 16 lugë miell, i shtojmë gjithashtu edhe një pluhur për pjekje. Brumi duhet me marrë këtë formë. E shtojmë një lugë kakao, meqë Dielli e ka frikë mikserin, kemi vendos me i përzi me lugë. Shtojmë arra dhe lajthia. I përzijmë sërish e pastaj i bëjmë gati për pjekje. Ky është rezultati dhe nëse i përgatitni, ju bëfshin mirë.